Mi ho detto ad onde? Bori. E poi me la dà. Non ci sta a bani vite, non sta a bani cuoi. C'è no! Ma è l'occhio, bre! Sca deste, dite, c'è mia, non sta più. Io ne mi siedo, non la do. E faccio faccio, ne sei stato. Tete ma c'è piknishen dhe disa pula. Sa? I di unë këta? Nuk është ashtu si me ndonë ti, Gjeram. E një për mirë të mire! Si mund të flasish kështu? Atë të gjithë e marrin e përgojt të shkretën. E ta shë dhe ti. Urim? Të ka dashur shumë. Ka menduar se dhe të bëhet gruaj e jote. Për ti u martoj me të bijen e Tahirit. Qka ka Gjemilja me ty? Ajo tash ka të drejt të takohet me këdo. Le të hynë ata që i presë. Hyni. Shoku kryetari ju fret. Mirë ditë, ulyr i shok. Ulyr. Është burim i aftë dhe i besushëm sa duhet për punë instruktori. Po është. Këtë qështje e kemi rahur mirë e mirë. Një pacet cigare. Si vëllashe, sekretar. Borimi i rrëdit është këtu. Aha. Le të presi pak. Si vëdra. Duhet të presësh pak. Edhe Lisi është një mendimi me ne. Lisi do të pajtoj me ju edhe sikur t'ja propozonit Tahirin. Deli. Këto fjallë janë pakrytë. Si leva që Lisi të martohem në të bijen e Tahirit? Vetë ngulli këmbë. Kush mund të garantoj se Tahir nuk ka kurdisur planet e dvijen? Atë nuk e një kush ma mirë se unë. Si bashkëpunëtori jynë, duke se ka pasur edhe qëllimet e tjera. Lisin, si njëri që nuk ja pret mendja, mund të shfrytëzoj në mënyrë të rafinuar. E te prove, Deli. Lisi nuk është mendje lehtë. A i dyshoj edhe në vendimin për ndalimin e flamujve të pakicëve kombëtare. Ndërhyrja Lisit nuk mund të karakterizohet ashtu si thua ti. Më në fund ka dyshime edhe dyshime. Njërë kur luta shoqërisht të me tregoj nëse të gjëndi që kanë nga armiqet, më tha, apo të paguan rogën pushteti çdo muaj. Dhe Gjodeli, mos e fut hundën kudo, dhe mos i përsërit gabimet që ke bërë me Tahirin. Lisi nuk është në punë syti, për kryetar i rrethit. Unë vetëm të tërkohë që vretjen. Në radhët tona kemi ende njërë që janë të luhatshëm. Ata lehet mund të kapitulojnë. Prandej, duhet t'i hapim sytë. Kjo naturisht në takon të gjithë neve. Vigilenca duhet jetë më e madhe. Bese, jo ashtu si që kërkon ti. Duhet të flasë edhe me borimin rrethullëzimeve të reja lidhur me akuzat e Stalinit dhe përgjegjet tona. Duhet kemi kujdes dhe t'u apresim rrugën armiqve të brendshëm dhe të jashtëm. Në organizatën bazë ku do të lexohen, duhet t'i paraqesim për sekretet të mëdha. Do t'i marrë të gjitha masat e nevojshme. Atë rumurëmesh, nëse del ndonjë e papritur, më njofto me njerë. Pa tjetër, shkova, sa nuk më ka zonë kyshi. Në kalbi këshi. O, durim! Si e? Si ma keqepin? Mirë shoko të li, mirë. Urdëro, burim, hynë. Ku bunuaj me cigare? Gjithë një ndalet me dike. Ma jep një cigare të ndesë. Më falë, unë e si pi duhanë. A, nese, nese. Ullu, burim. Komiteti i rrethit
Me pëlqimin e komitetit krajnor, vendosi të të emëroj instruktor. Stash partije nuk e shumë, 2 vjetë, por në luft dhe në vend të punës, je sprovuar. Ke marrë pjesë edhe në aksionet vullnetare dhe je perspektiv, po i vjen edhe mësimet në gjimnaz. Sa i përket mënyrës se si do të punosh, ne në komitet do t'japëm instruksionet e nevojshme. Nuk di, a do t'ja dalë kësaj detyre? Pa e hudhur njeri unë uj, nuk mëson të notoj. Mosu mërzit as pak, do të punojmë së bashku. Organizat rafsht për atë pun të letra. Mirë. Veprësim azullëzimeve të leqilit. Në zita kështu bërim? A, ta shëll bërë funkcionar. Besë me merit. Por, e dinate, ne politikë mësë mirë i kalon nëse bësh qenqë. Si thonë, qenqë i butë rrithë dynë në... Ditën e mirë.